Ministri për Komunitete dhe Kthim, zotëri Nenad Rashiq, në vazhdimësi është kërcënuar nga Millan Radoiçiq dhe persona të afërt të tij, duke tentuar që ta shantazhojnë me forma të ndryshme të fabrikimeve për t'ia dëmtuar reputacionin te votuesit serbë dhe për ta detyruar që të tërhiqet nga gara. Ai dhe ministria që drejton gjithashtu kanë qenë cak edhe i sulmeve kibernetike, me ç'rast profili i Nenad Rashiq dhe ministrisë në rrjete sociale janë hakuar. Dhe faza e tretë e ndërhyrjes në zgjedhjet tona ka përfshirë transportin e organizuar të votuesve nga Serbia për në Kosovë, organizimi i votimit kolektiv pastaj në qendra votimi, kontrollimi i votuesve gjatë ditës së zgjedhjeve në afërsi të qendrave të votimit, si dhe shenjëzimi i fletëvotimeve. Në afërsi të qendrave të votimit në komunat me shumicë serbe, veçanërisht në katër komunat veriore, kanë qëndruar persona të cilët kanë ushtruar presion te votuesit serbë. Shumica prej tyre kanë qenë ish-policë të dorëhequr në nëntor të vitit 2022. Në komunën e Shtërpcës, persona të caktuar kanë tentuar që përmes premtimeve të mëdha financiare të ndikojnë te personat me qasje në procesin zgjedhor, që t'i dëmtojnë dhe anulojnë qindra vota të subjekteve politike rivale të Listës Serbe. Kurse me qëllim të mobilizimit dhe ushtrimit të presionit ndaj votuesve serbë, ishte marrë vendim i prerë që të anulohen të gjitha pushimet vjetore gjatë kohës së zgjedhjeve dhe janë urdhëruar të gjithë qytetarët që kanë qenë në Serbi të kthehen në Kosovë. Në gjithë këtë skemë, mediet serbe të kontrolluara nga Beogradi zyrtar dhe fushatat dezinformuese kanë qenë elemente kyçe. Vetë presidenti i Serbisë, Vuçiq, ka qenë njeriu që ka krijuar më së shumti ndikim te mediat serbe kur është folur për zgjedhjet në Kosovë. Gjuha publike e politike e tij ka inkurajuar çdo aktor shtetëror e joshtetëror të Serbisë që të përfshihet në ndërhyrjen e zgjedhjeve parlamentare në Kosovë. Mediat e kontrolluara nga pushteti në Beograd kanë raportuar jo vetëm anshëm dhe në të mirë të Listës Serbe, por edhe me dezinformata e me përmbajtje të manipuluar. Tri kanë qenë narracionet kryesore të këtyre mediave në këto zgjedhje. E para, se rivalët e Listës Serbe janë shërbëtorë të shqiptarëve. E dyta, se vetëm Lista Serbe e ruan qenien serbe në Kosovë. Dhe e treta, se Qeveria e Republikës së Kosovës dhe unë si kryeministër e duam një Kosovë pa serbë. Në këto narracione të rreme dhe fushatën agresive mediatike janë përfshirë zyrtarë e politikanë serbë si Petar Petkoviq, por edhe të tillë që i njohim shumë mirë nga apartheidi në Kosovë në vitet e nëntëdhjeta, si Milovan Drecun e Zoran Angjellkoviq. Në luftën informative ndaj procesit zgjedhor janë përfshirë edhe mediat ruse, përkatësisht dy përfaqësitë e mediave shtetërore ruse në Serbi, Sputnik Serbia dhe Russia Today Balkan. Misioni për vëzhgimin e zgjedhjeve i Bashkimit Evropian në raportin e tyre preliminar, ndër të tjera evidenton se Russia Today Balkan dhe Sputnik Serbia, të mbështetura nga Rusia, kanë publikuar rreth 60 artikuj mbi zgjedhjet, disa prej tyre me narrativa që pretendojnë manipulime kundër komunitetit serb. I njëjti raport thekson mbulimin dominues të Listës Serbe nga mediat serbe në Serbi dhe mediat lokale serbe në Kosovë, në kontrast me partitë dhe politikanë të tjerë serbë në Kosovë. Të nderuar gazetarë, të dashur qytetarë, për fund dua të theksoj se përkundër gjithë kësaj skeme dhe inxhinieringut të aktorëve shtetërorë dhe joshtetërorë të Serbisë për të diktuar përfaqësimin politik të komunitetit serb në Kosovë, Megjithëkëto, rreth 20% e votuesve serbë kanë votuar parti tjera nga Lista Serbe. Tash e 4 vjet e dimë që Serbia nuk mban në Kosovë as zgjedhjet e as referendumet e saj. Zgjedhjet e 9 shkurtit 2025 kanë dëshmuar megjithatë ndërhyrjen e Serbisë në procesin zgjedhor, por në të njëjtën kohë edhe ndikimin në rënie të Serbisë te qytetarët serbë të Republikës së Kosovës. Pra mund të thuhet se përkundër ndikimit të Serbisë, këto zgjedhje kanë treguar që po lind pluralizmi politik edhe tek serbët në Kosovë. Ndërkaq numri i qytetarëve serbë që kanë marrë pjesë në zgjedhje e ka rrëzuar përfundimisht propagandën agresive të Serbisë në vitet e fundit për kinse largim masiv të serbëve nga Kosova. Kjo natyrisht që nuk është e vërtetë. Së pari, është evidente që Serbia nuk ka arritur që ta bëjë ndërhyrjen që ka dashur. Ndërhyrja që ajo ka praktikuar gjithmonë, kur lista serbe i merrte afër 100% votave, e kishte vende ku votonin edhe më shumë se 100% të qytetarëve, në mënyrë paradoksale, për shkak se manipulimi ishte aq i madh, ka përfunduar. Pra, grupet kriminale ose janë shporrur, ose ka të tillë që janë të arrestuar, por elemente kriminal ka ende. Në anën tjetër, së dyti, ne jemi përpjekur me organet tona të sigurisë e të inteligjencës dhe gjithashtu me fjalën tonë publike që të inkurajojmë serbët që t'i denoncojnë të gjitha presionet e përjetuara. Dhe numri i këtyre është i madh. Për shkaqe të privatësisë dhe sigurisë ne nuk kemi treguar se kush janë ata dhe çfarë na kanë thënë, mirëpo tash të gjithë kanë telefona mobil dhe pa dyshim që kërcënimet vijnë aty. Dhe numri i serbëve i cili po i tregon këto është më i madh se kurdoherë më parë, që është inkurajuese për shtetin tonë, por edhe për qytetarët serbë. Veçse në anën tjetër, Ka shumë lidhje midis serbëve të Kosovës dhe Serbisë, kanë familjarë atje, kanë përvojë jetësore atje dhe pa dyshim që kanë marrë edhe ndihma prej atje. E kjo ka qenë shumë e vështirë që të kontrollohet e të amortizohet, siç thatë ju, për shkak se ka shumë serbë të cilëve ua kanë ndërprerë këtë ndihmë. Mirëpo Qeveria e Republikës së Kosovës është këtu që me masat e saj të ndihmojë që edhe nëse ndonjë serb humbet të ardhurat që i ka pasur nga Serbia, t'i ketë ato nga Kosova. Edhe në kuptimin e asistencës sociale, por edhe në kuptimin e punësimit. Me masën tonë Qeveria për Familje, 528 serbë janë punësuar që nga viti i kaluar deri më tash në katër komunat veriore, me ç'rast nuk dëshirojmë të lejojmë që ketë asnjë familje pa dikë së paku të punësuar. Dhe janë mbi 300 biznese të regjistruar atje ku po punësohen. Pra këto janë masat që ne i ndërmarrim kur nuk mund t'i mbrojmë nga Serbia. Por në të kaluarën, ju e dini shumë mirë, ka pasur edhe serbë të vrarë, politikanë të vrarë, ka pasur edhe serbë të rrahur me shtëpi e vetura të djegura. Por masat e këtilla, ku ta zëmë djalin e ministrit Nenad Rashiq e ndalin në kufi dhe e mbajnë për orë të tëra, sepse i duhet të shkojë në Serbi ku ka çështje edhe të arsimit, të edukimit e kështu me radhë, këto nuk kemi mundësi që t'i parandalojmë apo amortizojmë siç do të dëshironim. Kurse sa i përket çështjeve të procesit zgjedhor, se zgjedhjet nuk janë kryer edhe pse votimet kanë mbaruar, derisa nuk bëhet certifikimi i rezultateve, unë besoj që organet tona të lëvizjes Vetëvendosje, subjektit që e kryesoj, do t'i marrin qëndrimet e vendimet e duhura, ajo është një pjesë tjetër me të cilën nuk po arrij që të merrem mbase sot do të duhej, por edhe nuk është vendi këtu që të flas. Ka procese të hetimit të cilët janë duke u zhvilluar nga organet tona lidhur me atë se çfarë ka ndodhur dhe pa dyshim që tash ne nuk dëshirojmë që ndërhyrjen e tyre politike ta kemi si përgjigje politizimin tonë nga ne si qeveri. Policia, prokuroria tash do të merren me të gjitha këto raste, ndërkaq ju takon subjekteve politike që të ankohen dhe t'i adresojnë që të gjitha këto shkelje dhe unë inkurajoj e uroj që këtë ta bëjnë, për shkak se pikërisht ankesa, pikërisht kritika është dëshmi e lirisë. Dhe ne jemi dëshmitarë që në vitin 2025 po kemi pluralizëm politik tek serbët për shkak se 20% të tyre, së paku 20%, pavarësisht gjithë kësaj lufte hibride e këtyre sulmeve e kërcënimeve, nuk e kanë votuar listën serbe. Ka qenë bindja ime se lista serbe nuk është dashur fare të certifikohet. Këtë gjë ka kërkuar edhe subjekti politik që unë udhëheq në KQZ. Mirëpo, ju e dini që ne i kemi aty vetëm dy anëtarë prej 11. Ndonëse i kemi pasur 50.3% të votave në zgjedhjet e shkurtit vitit 2021. Pra nuk e kemi as 20% të anëtarëve, ndërkohë që i kemi ma shumë se 50% të votave. Ky është një nënpërfaqësim diskriminues që i është bërë lëvizjes Vetëvendosje, e cila ka kërkuar që të mos certifikohet lista serbe. Nuk ka pas mirëkuptim nga PDK, LDK edhe AAK. Thjesht ato e kanë pamundësuar korumin ku do të vendosej për një gjë të tillë. Sot nuk do t'i kishim këto probleme. Pikërisht tash ka qenë koha që ta marrë mësimin lista serbe duke mos e leju certifikimin e saj. Mirëpo u bë certifikimi, sepse i shihni çfarë tri partish opozitare i kemi fatkeqësisht. As për këtë gjë nuk kanë mundur që të mbajnë qëndrim parimor. Ne bashkëpunojmë me uh, pakicat në Kosovë, me të gjitha ato që dëshirojnë të kontribuojnë, të përfitojnë, të integrohen, padyshim që ministri Rashiq është ministër shembull i qeverisë tonë, por gjithashtu është edhe ministri i cili ka kontribuar për komunitetin serb ma shumë se sa cilido ministër tjetër në këtë pozitë para tij. Dhe unë besoj që sulmet që i ka përjetu ministri Nenad Rashiq është pikërisht për shkak se ju ka ndihmuar komunitetit serb. Ky ju ka ndihmuar shumë serbëve të Kosovës dhe prandaj është sulmuar. Se po mos ndihmonte serbët e Kosovës, ministri Rashiq, atëherë mospuna e tij do ta sulmonte. Mirëpo, kur e kanë parë që gjithnjë e më shumë serbët janë të kënaqur me kontributin që ky jep me ministrinë e tij, me buxhetin për serbët në nevojë, e kanë sulmuar ma shumë. I janë frikësuar, andaj janë përpjekur ta frikësojnë. Mirëpo, kanë dështuar. Ne bashkëpunojmë edhe me pakicat e tjera dhe synojmë që në mandatin tonë të ardhshëm qeveritar, me mua si kryeministër t'i kemi edhe ata në mazhorancën tonë e në kabinetin qeveritar.